Policia e Ferizajt po vazhdon të kryej misionin e saj me sukses në ruajtje të sigurisë. Java që shkoi, Ferizajt e ka karakterizuar me ngjarje të ndryshme si aksidente, vjedhje e zhdukje të një personi nga shtërpca. Për këto, zëdhënësi policisë Kanon Veseli ka dhënë detaje. Ngjarjet që kanë karakterizuar gjatë javës që shkoi, policia ka pranuar një informacion me datën 13 të pestit rreth orës 006 minuta, se në magistralën Hani Elizit Kaçanik është një rast i aksidentit të rënd. Policia i ka marrë mosat e nevojshme dhe me njerë ka donë vendgjarës, ekipet e njësisë e timeve të aksidentit. Aty ka mësuar se një person i moshës 76 vjeqar, si pasoj e këti aksidenti ka humbur jetën në vendin e ngjarës, ndërsa i lënduar ka mbetur shoferi i automjetit, një femër e moshës 23 vjeqare. Me urdhër të prokurorit, trupi pajet është dërguar në autopsi, ndërsa hetimet për këtë rast vazhdojnë. Ndërkësh që kemi pasur edhe një rast ku kemi kërkuar bashkëpunim me qytetarët për një person të zhdukur në Shtërps, me datën 12 maj nga ora 7:50, policia e stacionit në Shtërps ka pranuar një informacion se një person i moshës 29 vjeçar ka dalë nga shtëpia e tij dhe familjarët nuk kanë pasur njohuri se ku ka shkuar. Kanë filluar kërkimet fillimisht nga policët e stacionit në Shtërps. 39 aksidente janë raportuar gjatë kësaj jave, një prej tyre me fatalitet, teksa ka pasur edhe 7 raste të raportimit të dhunës në familje. Nga data 8 maj deri me 14 maj, në rajonin e Ferizajt janë raportuar 39 aksidente, prej tyre një aksident fatal, siç e përmenda më lart. 14 aksidente me lëndime, janë lënduar 20 persona dhe 24 aksidente me dëme materiale, ndërkësh nuk kanë munguar as aktivitetet e policisë. Gjatë javës që shkoi janë shqiptuar 1308 gjoma kundërvojse për drejtuesit e automjeteve, ndërkësh janë hequr edhe 25 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar aksident kundërvojtje më të rënda në komunikacion. Ndërsa, gjatë javës që shkoi, për veprat kundër pasurisë kemi pasur 9 raste të vjedhjeve, edhe 10 raste të vjedhjeve të rënda. Grabitje nuk kemi pasur javën që shkoi. Policia po bën përpjekje të vazhdueshme, përveç me uniform ka angazhuar edhe policë me rroba civile në zbulim të këtyre rasteve, ndërkaq që edhe rastet e dhunës familje gjatë javës që shkoi kanë qenë 7 raste të dhunës në familje, 4 raste janë raportuar nga komuna Ferizaj dhe 3 raste nga komuna Shtimës. Me vendim të prokurorit, 4 persona janë ndaluar në mbajtje për 48 orë dhe 3 persona janë liruar për procedura të mëtejme hetimore. Këto kanë qenë ngjarjet që kanë karakterizuar javën që shkoi. Policia apelon të qytetarët, sidomos në aspektin e sigurisë në komunikacion, të bëjnë kujdes gjatë drejtimit të automjeteve, të respektojnë shpejtësinë, të mos bëjnë kundërvojtje, sidomos atyre kundërvojtje më të rënda të kalim në vit plot, të kalim i kolonave dhe të mos përdorin telefonin gjatë ngasës. Janë këto kundërvojtje që mund të shkaktojnë aksidentin e komunikacion. Dhe lusim qytetarët që të bashkëpunojnë me policinë për gjitha informacionet që kanë për kriminalitetin në përgjithësi, ta njoftojnë policinë, stacionin më të afërt apo në numrat kujdestar 192 dhe në aplikacionin digital Lajmëro Policinë, policia do të reagojë më njëherë. Sa i përket rasteve të dhunës në familje, 4 persona janë ndaluar në mbajtje për 48 orë, ndërkaq 3 persona të tjerë janë liruar për procedurë të rregullt hetimore.